mbytyt kryesor në shtypin e ditës, gazeta Panorama hapet me kryeartikullin Xhelozia vret gruan me thik në zemër ngjarja në Tiranë. Ersi Gjosha, 28 vjeç, vrau pasdite bashkëshorten 18 vjeçare në Hekal të Tiranës, rrëfimi familjarëve dhe fqinjve. Mbyllet rinumërimi i kutive të Lezhës në KQZ e djathta merr mandatin me 800 vota, në rezultatin paraprak e majta kishte 533 vota më shumë kutitë manipuluara që thyen rezultatin. Maria Ankola luft me policin, vritet me plum pas shpine i superkërkuari. Gara për kreu në PD, Soldashi anullon mitingun, sot vota ja detajet. Enver Hoxha mbetës për vjesht, zbulohen notat në proces verbal, biografia e fundit për diktatorin. Udhëzimi i mash nuk hiqet konkursi arkitekturës. Mihal Tase, ata që donin Universitetin e Mjekësisë, sot kërkojnë të zhbëhet. Opinioni nga Altin Hotis, gjidhja për borxhin ndaj biznesin, nga Blerim Shala, çka duam në të vërtet. Gazeta Shekulli, çmendet Saliu shpall luft për të mos lënë pushtetin. Nuk ndryshon rezultati Lezhës në KQZ, por Berisha ndërron skenarin e 8 maj 2011. Oldashi anullon mitingun, Basha mbyll fushatën, sot votimet. Grekët ekzekutojnë Maria Ankolën 200 gëzhoja në vendin e ngjarjes. Intervista dritandajti e vërteta e vrasjes së 4 policëve në Durrës, roli Arian Muçës dhe Flamurgashit, misteri i pistoletës që e plagosi. Krim ndaj femrave, seriali vrasjeve vijon në fshatin Hekal të Tiranës, autor emigranti 26 vjeçar, thik në zemër gruas 18 vjeçare për xhelozi. Opinioni nga Hajrolima, një ministri armatosur me grada. Përplaset nga makina në Durrës 12 vjeçari në gjendje kome, reportazhi Velipoja, plazhi me pak turist dhe me taksa edhe për mistrat. Gazeta Shqiptare, sot votimi në PD, rinumërimi në KQZ, Berisha, nuk pranojmë rezultatin e 23 qershorit. Basha, Rama, Meta, dyshe, zulumesh. Pastrim parash, një funksionar bleu kompanin disa milion euro, denoncimi flet zyrtari financiar. Policia greke vret shqiptarin arratisur nga Trikala, viktima e tret. Burri vret me thik në zemër gruan 17 vjeçare, çmenduria vazhdon, policia kap autorin. Kur urdhëron të vrasjet gjatë luftës, Enveri përdor të kodin të dekorohen. Studiuesi faktet si u retushuan dokumentat për jetën e Hoxhës. Opinioni ditës nga mentor Kikia pas hekurave matrapazët që trazojnë votat. Në suplementin Summer Pages, Islami si e priti familja për jashtimin nga PS, Meta e ka Ramën në kontrol. Gazeta Shqip, PD në zgjedhje për kryetar mes dyshimeve. Votat e Bashës i numëron i shtruproja e Berishës, Soldashi do të përfaqësohet nga Genc Minaroli. Kanadezët marrin lejen për 2.3 ton ar në mirëditë. Demokratët nuk i njohim zgjedhjet, Berisha imiton disa socialist në 2005-ën dhe pretendon se opozita i ka vjedhur votat e 23 qershorit. Ngacmimet seksuale në punë të zakonshme në Shqipëri, vret gruan me thik, del të punoj tokën. Tjetër ngjarje makabre, viktima ishte vetëm 17 vjeç. Greqi vritet i treti i të arratisurve nga burgu. Komenti nga Artur Lazebeu, korrupsioni jamun nga Gjergjere Bara, një ngjarje jo dhe aq historike. Titut kryesor në MAPO, PS manipulime 1250 vota, PD nuk pranojmë rezultatin pa transparencë të plot. Mbyllet rinumërimi i votave në qarkun e Lezhës. Koalicioni djath shko në plus 800 vota nga minus 450 që ishte për para nisjes së rinumërimit. Sot votimi në PD, Basha, opozitë fort ndaj dyshes Rama Meta, Oldashi do fitojmë zgjedhjet në 2015-ën. Stresi nga qelia apo shkolla në mes, si u liruan 7 të dënuar për krime të rënda. Policia vret me plumb në shpinë të arratisurin e tret, bëhet fjalë për vrasjen e Marian Kolës nga forcat e policisë greke. Vret me thik në zemër nusen, arrestohet 26 vjeçari depresiv. Komenti shkëputur nga The Economist, Detroit, falimenti një qyteti. Kontrata me Blair do të kushtoj, por cili xhep do t'a paguaj. Gazeta Dita, lulzimi në krye të PD-s apo... Sot votohet për kryetarin e ri të PD-s, por situata ndryshon pas deklaratave të mbrëmshme të Berishës. Rrëfimi ish ambasadorit pse nuk u ha porta e shtëpisë bardhë për Nanon dhe Berishën. Arben Duka, një balad e dhimbjes për vdekjen e Jonadit. Shpëtoni gratë nga këto palo burra, analizë për krimin në familje. Tragedi në garën e Moskës, vdes italiani Antonelli. Vjoj me Panorama Sport, do pjetë në deputim Gjasula çmend Bulgarët, me sfushori kuqezi shënoi dy gola në fitoren 4-1 të Litekstit. Canaj pret firmën, ja plani im për vllaznin. Takaj Skënderbe dua vetëm fitore. Kupa Telekom, Guardiola e nis me trofe, shkëlqen Bayerni. Henkes dhe Kuman refuzojnë stolin e Barçës, Vucinic sherr me tifozin gati largimi. MotoGP, Marquez triumfon në SBA, Rossi i tretit.